Hello, hello, friends. Welcome back and happy Saturday. Today it's December 6th, and today we celebrated the first feast është San Nicola Day or Santa Claus Day. Kështu që ja ku jemi veshur kështu, edhe ja ku është today 6 December and happy San Nicola Day, Santa Claus Day. Ue, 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 ja ku jemi këtu dhe ja ku është Santa Claus këtu, kapela ime, kjo është një bluzë shumë e bukur, shumë e mirë, fantastike, happy San Nicola, edhe ja ku jemi këtu, e isha duke u bërë gati për me dalë në qytet, edhe sot është Saturday, është tregu i gjërave të vjetra, kështu që po dalim në tregun e gjërave të vjetra dhe kështu të shohim. Nuk ka ujë, uji është ndalë nga mbrëm, nuk e di pse, nga një turbulencë dhe të shohim si do ta bëjmë. Kështu që pa po shkuar jashtë edhe një të vendosim Advent Day 6. Ja pra ku e kemi edhe today Advent Day 6. Advent Calendar, Happy San Nicola Day, ja ku është. Ue, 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 ja ku jemi këtu tek parku, edhe sot më duket që është pak ftohtë edhe pak ngrohtë. Jemi ardhur këtu pak me pushu dhe pastaj po vazhdojmë rrugën për te poshtë. Kështu që tash do t'ju tregoj se sa është, si është koha edhe të shohim se si do t'ja bëjmë. Shiko, është një erë duke fry, por që ndonjëherë po bëhet më ngrohtë, ndonjëherë po bëhet më ftohtë. Shiko, është një erë duke fry. She, këndej është më vranët. Dhe në tonë, herë po del dielli, herë po ikën, kështu që. Ja shiko ku është këtu parku, është i pastruar, po apet ka disa gjona. Fleta që tu. Si ka fleta që tu. Oh, është terër uje. Edhe këtë. Nuk e di si vjeta na kanë dalë këpurdhat këtu. Jo. Akoma ka gjithe. Akoma ka gjithe. Wizarding Christmas. Okej, ja ku kam ardhur në shtëpi, ka një kohë edhe tani po duhem me celebru San Nikola, kështu që do të celebrojmë, do të dhezim qiriun edhe do të jetë këtu. Vetëm po i dhezim dritat. Na e dim se San Nikola është Santa Claus, edhe kemi këtu altarin e Santa Claus. Ja ku e kemi këtu San Nikola me imagine, me fëmijët, ai i cili është protektor e di fëmijëve edhe është Santa Claus, San Nikola, Santa Claus. Ja ku është edhe kjo vajza qiriut, ja ku e kam edhe qiriun. Këtu edhe unë do ta ndez qiriun. Ue. Dhe ja ku e kemi Santa Claus, qështu San Nikola, ose qështu të m'ja bo, es e marrë e pasaj tjetër. Kështu që akoma nuk është qëtu ngrohtë, për shkak se po tutna, dhe ja ku San Nikola, San Nikola, vieni, vieni tu. Ok, o San Nicola prega per noi, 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 o San Nicola prega per noi. Ja ku e kemi edhe qiriun këtu të cilën e kemi ndezur, ja ku është edhe këtu San Nicola, është më duket edhe lutja, po ja ku është edhe lutja e San Nicola i në italisht dhe do të rinë kjo këtu, pastaj është festa e parë të cilët ne e bëjmë. Shiko, tani kemi edhe këto, e kam ndryshu, e kam bërë change, e shiko se sa bukur, vetëm si që kjo e kam vendosur edhe për funi mbrenda kësajna dhe me të vërtet po rrin tani bukur, shumë fantastike mirë, shiko. Tani është bërë një kombinim fantastik me të bardhë, me si të kaltër të qelë, edhe si gjelbërt green, edhe shiko se është shumë bukur taman për winter, edhe December, January, por ishte edhe e ngrohtë. Shumë fantastike, shumë e mirë, edhe shumë bukur, kështu që e kam ndryshu edhe këto. Ue, ue. Dhe një herë qështu. Qëtu, qëta që ke bëri bukur qëtu, edhe që një na bëri bukur qështu, i kam edhe qëtu, shiko. Tomorrow maybe it's a Christmas Home Tour 2025. Qëtu. Qështu. Qështu. E tonight e kemi bu edhe një kek për ta ngrënë kështu për San Nikola. Today it's San Nikola Day edhe unë po du mi largu qëtu dhe po du me marrën qëtu, qështu, po du mi marrën pandufkat e mia të Santa Claus këtu. Shiko, po du mi marrë Santa Claus, pandufkat, edhe kështu, edhe, opa! Ja, ku janë edhe pandufkat e mia të Santa Claus, edhe ja ku janë këtu kështu, edhe këtu po du mi largu, edhe qëto po du, me hekën për me mbyll këto, okej, po du mi kallzu edhe diçka qëtu, e unë një të shtunën e kaluar, që ta kom vendos qëtu, edhe qëtu dy zile i kam vendos qëtu, apshe edhe këto këne këto, por nuk i kom kallzu qëtu, sa qëtu du me largu qëtu, dhe me po, shiko se sa e bukur është, sa e mirë, me tri copa, e me një, me dy, me tre, edhe me këtë gjylin këtu, me disa lule këtu, dhe i kam vendosën kështu, e kam vendosën qësa, po nuk i kom tregu, qëtu me star, qëtu, edhe e kam vendosën qëto, qëtu, kështu por kjo e bukur e mirë, taman është keramik kështu të qështu që thehet dhe i kam vendosën këto dy këtu. Kështu që shiko se sa bukur, sa e mirë dhe fantastike. Qështu i vish edhe një herë pandufkat e mia, edhe me hek pastaj që të karikën edhe që to me hek. Por, po shkoj po hecim pak me këtu. Yeah. Okay. Jena në dhomën time edhe tani po du me përfundu këtë video dhe të po e nxjeri edhe kapelën time këtu dhe po e përfundoj videon. Kështu që ndoshta nuk kemi shumë sot për t'ju treguar, është më e pak, për shkak se nuk e di. Tomorrow, Sunday, nëse nuk shkojmë diku ndonjë shopping center ose diçka për me po, atëherë bëjmë nëse mundemi Christmas Home Tour 2025. Kështu që gjithmonë nëse mundemi me bo dhe me përfundu. Kështu që e pastaj mbi me të tetin e kemi përsëri Immacolata Concezione, edhe të shohim apo vazhdojmë apo jo, sepse kur po zgatet nuk po dim qa me tregu. Okej, pe përfundojmë vitën qëto duna me gjujtën edhe qëto me shkrujtën që u kry agenda ditore, qështu të kam në agendën ditore edhe qëtu ko me përfundu. Okej, edhe vlog më përfundu qështu dhe kështu të bë. Okej, ta përfundojmë vitën. Kjo për është edhe tëra. This is it edhe for today për San Nicola Day. Gjithë ju që pëlqen video mia bëni like, bëni subscribe për po të gjitha video mia në kanalin tim të Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video tomorrow.